Se jam edhe romantike dhe kur kam qenë e vogël më kam pas pëlqyer shumë poezitë, romanca, seksi, muzika, rock and rolli. Edhe më ka pëlqyer jeta në përgjithësi. Qa këngë ke fiksim që vazhdon ta dëgjosh akoma që kur ke qenë në rininë tënd ti e re Atëre po akoma, bravo. Cheri, Cheri Lady, muzika Cheri Lady, Cheri, Cheri Lady, Gimme, Gimme, Gimme Ome, Cizgare, vitet e 10, Scorpionsa. Qa këngë Scorpions viri? Pëlqen më shumë. Wind of Change? Po. Ajo, e ka bërë atë shumë me fishkëllim, për shembull atë. Ajo është legjendë. Nuk e, po, i kam marru, them drejtën fjalët. Jo. S'ka gjë se fillova pa më vonë. Edhe Po të O Laçi Boys për shembull. Po. Më pëlqen dhe shumë. Po ke këngë shqiptare 80-s, 90-s, ke pas ndonjë Kur kam qenë e vogël më ka pas pëlqyer shumë rock and rolli. Rock and roll.